37 vjeçari Ermanta Pushani u gjetë vdekur në banesën e saj, në rrugën Hajdar Hidri në Tiranë, pas ditën e së shtunës, por ngjarja nuk u raportua nga policia. Në një reagim zyrtar në mëngjesin e kësaj të diele, policia tha se familjarët tentuan të fshinin ngjarjen dhe e raportuan si vdekje për shkaqe natyrale. Por pas ekzaminimeve që janë kryer në trupin e 37 vjeçares, janë konstatuar plagë thike dhe më pas u ngri dyshimi se është vrarë dhe u arrestua si autore e dyshuar motra e viktimës, Marcela Pushani, me profesion mësuese. Shkaki i vrasjes është bërë një konflikt ku autoria e ka kërkuar motrës që të linte alkoolin, por sherri ka agravuar. 40 vjeçaria ka deklaruar në polici se vrasjen e ka bërë në kushtet e vetëmbrojtjes. Marcela Pushani ka dëshmuar se motra e saj, prej më shumë se 10 vitesh, ishte alkoolizuar dhe kishin debatuar që ajo të linte alkoolin. 40 vjeçaria pretendon se motra kishte marrë thikën dhe kishte kërcënuar se do ta vriste atë dhe maman. Për këtë arsye ajo e ka qelluar me thikë. Motra ka deklaruar në polici bashkë me nënën se Amanda Pushani në gjendje të dehur shkonte tek dyqanet e lagjes dhe kërcënonte shitësit për t'i dhënë pije, pasi përndryshe do t'i thyente marketin. Sipas 40 vjeçares, motra ka shkuar edhe unë në shtëpi, pasi kishte qëndruar jashtë natën e së premtes dhe kishte marrë me vete edhe disa shishe birre. Në këtë moment, sipas dëshmisë, ka nisur konflikti, pasi ajo dhe nëna i kanë kërkuar llogari pse vijonte të pinte, pasi kishte rënë dakord se do të ishte dorë. Mësuese Marcela ka deklaruar se thikën e mori e motra Armanda, dhe teksa tentoi t'ia hiqte nga duart, duke u përleshur, ajo u plagos duke ndërruar jetë. Dy motrat jetonin në të njëjtën banesë bashkë me të ëmën.